kështu në blogun e fundit të testin të programit më të mirë në botë. E ndryshoj, nuk jam më të bukur, pa më të mirë. Evolon, evolon program, evolon, evolon, evolon. Bas intervistës u kthyem në atë regjimin ton të zakonshëm dhe jemi tek bloku i preferuar i Besit. E i gjen këto etiketon, kjo e Besit, kjo e Gertit. Okej, tek bloku i preferuar i Gertit. Pushoj tani, nuk foli më tani. Çaj jeti. Para se të vazhdoj. Çfarë them vetëm të dëgjoj. Po më vjen që ka të videon atë të që bie që është hyrë atë SFD 10 fare për shkak. Çfarë është kjo video? Ama se më shkatron fare. Sa i mirë që është. Ikën drejtë. Po ai është e bër vetë lumat. Më kënaqë, më kënaqë, më kënaqë po burrë. Gjithsesi e kënaqja. Po re fakti që e shtyn ai atë dhe ai bie ashtu si cop edhe dhe shtyrë turin, mu ma e shtrullit. Të e shi shkryqyër, nga gjithanë. Mirë, vazhdem të një me lajme dhe showbizit. Showbizit më ngonë të aman. Showbiz, showbiz. Qa ka showbizit? Arben Ametaj. Arben Ametaj showbiz, qa ka bërë? Të cilin... Në një këngë. Ore, kam, ky Ben Ametaj më çudit mua, si nuk e zë Covidi me ato vrimat e hundës, kaq të mëdha sa i ka. Po ça lidhi e ka, nuk ka lidhje. Hyrje e oksigjenit do bëj. Ka shumë shanse. Ben Ametaj ka thënë që është trefishuar, se më kujtu. Ke parasysh këto të thonë që ka një lidhje midis hapjes së flegrave të shpeshta të hundës. Kur i hap vet. Kështu, si veprim me dëshirën e madhe seksuale. Do të thashë do thoshe me kokainën. Ja, ja, sa ti shkon ajo është tregon, është treguesi dëshirës së madhe seksuale kur. Po çili studim tjetër këtu kush e ka bërë? Është një studim është i vjetër, këtu e kanë bërë amerikanët. Ku je duke folur me njëri që do të tërheqë domethënë edhe të ndonjë. Jo, nuk ka lidhje me këtë duash ti, më flas edhe me një shok, po ke mendin diku tjetër dhe flet me të edhe unë duke sa u larguam çik shumë nga Arbeni, kishte një lajm duke. Ah, Beni, bizneset e vogla janë trefishuar gjatë 2020-s. Beni, bravo, Beni. Si arë biznesi vogli. Po. Madje, Beni ka ngritur dhe një pyetje gjatë sa deklarate që ka bërë, po ishte me Ramën në një konferencë për shtypë për mediat, a mundet thot që në një vënd oligarkësh të trefishohen bizneset e vogla? Trefishohen, ka i shumë. Po kur është e vështirë të mbyllës ato që falimentojnë, dhe shtojnë të tjera se gjithë dhe vogla t'i kanë të mëdhenjë tani. E mos e regjistrojnë këta të mëdhenjë si të vegjil, edhe. E bën balancët. Ndërko, kemi një lajmë tani, që do të trondis konceptet që njohim nga aja të zhëja. Nga lere ata, që mos të anë shumë. Êshtë një lajmë nga AgroWeb. AgroWeb. Kur është kohë e durë për të ngrënë më njësë? Pa që është që djeva, është enigme madhe kjo. Duhet na diri këtu për ta zgjidhur. Duhet na diri, duhet tallu ti, po mbas dy faqesh të plota artikull, të plota, zbulohet që koha më e mirë për të ngrënë mëngjes është në mëngjes. Jo. Kush e ka shkruar këtë? AgroWeb? AgroWebi duhet të jetë websajti AgroDukës. AgroWeb, AgroDuk. Po, ky ka dhe agrobiznesi në grek. Agrobiznes, bravo. Bën dhe agropuntura. Akupuntura. Çka kanë gjithë me agro? Agro. Agrondalipaj. Dua lipa, bra, agrom dua lipa. Ja li vogël i AgroDukës. Ore, në video kemi ky Kristi, ky ma e shtrurin, ky cop cop me videot ky më çmendi, është grop fare. E, qa ti thuash pa, se pushon dot. Qa, na ka zënë rota bishtin. Ndjekim tani, do të ndjekim pak nga mbledhja e fundit e Komisionit Ligjeve për këtë vit, ndjekim se çaste determinante shumë të rëndësishme, qa kanë diskutuar këta komisionerët e ligjeve për Shqipërinë. Si i bëjnë ligje ta? Si i bëjnë ligje. Po shumë mirë. Si i firmosin. Qa bëni? Gjallë jeni e kodosha? Edhe një ditë dhe marim pushimet, e? Pra ndaj t'i japim pa gaz të mbarojmë punë shpet. T'i bjem shkurt sot se përshkak se mua më duhet të lëviz pak se më presin, se kam për të bler kaposhin e vitit tri. Si fillim u them t'i firmosim gjitha ato ligje që kishin plan 2021-shin, se nuk i djetë se kush fiton në prill, kupton? Ore, kush e ka ndjezur atë ka stoforën e makinat së dërë? Rengë dengë në qau kokën aty. Ka mundësi ta fikësh, bravo, ti e ke atë, fike pak të lutem, eh? Edhe mos ashtu me, bravo! Ore, fike ta një, lë. Nuk do? Si, s'do? Dakor, të ndrit, laj. Atere, fike një qik e të kamerën, bravo, se mundësi të nxirin nga makina. Pelesh kokën. Partia Socialiste, djema, Hëmërtrim. Shton në radhë... Qa ka bërë pëseja? Një fjalie 92-shit. Në radhë të saj një tjetër personaj të spikatur televiziv, një personaj të dashur nga të gjithë, një personaj shumë të kërkuar nga të gjithë, që më në fund vendosin që ta deroj në Partinë Socialiste. Një tjetër. Kush është kjo? Ky është kjo, është Ana e Përputhen. Ana që përputhet. Ana e Përputhen e thotë troqë këta gjithë një mbjeber kanë, e Përputhen.
them, që nga familje madhe. Duhet t'jen pjesë e PS-s, Rama është 3 pika. Po, MPM është. MPM. E sigur duhet njëra kandidatët. Shiko, do t'a ketë marrë për një emision të RTV-ja, më duket. Këta? E, po, e ka joshur 100%. Basë, do në bakisë, këta e mësuar me televizion, të re, nuk jetojnë duhet pa televizion, po, ore, për si, si shpigohet i mblodhit gjithë për se e o i bëfshat të mëno, që shkymohet. Po, e, pra, do t'i që... Po, mori më të mirët fare ka... Gjithë më inteligentë të e o i ka mblodhit. Po, më të mirët o buri... Po, luli shkret mos, po, merë në një luli. Po, luli, luli... Po, në një smart. Shko, luli po kërkon, në fakt, po kërkon, por nuk ka arritur deri tani të gjej as kënd me mesatarët më të ulët se e vetja. 4.1 e ka i mesatarët matematikës. Vështirë e ka në 4.1 pak e vështirë. Po kërkon, pas sikur nuk po. Hajde gjej edhe më as çfarë, po mirë. Nuk po ecë, mirë. Do ta mbyllim me sport këtë maskarad, siç thot njëri. Kemi edhe sport sot është. Sport kishëm edhe javën e kaluar, ne ku ishe ti? Çka kishim? Çaj, më mban mend çka kishim javën e kaluar sport, më që pas kemi pasur, ha. Sigurisht që mban mend. Conference League. Çfarë ke? Koti ja futi apo i? Po si ja futi kot? Për kolin YouTube episodi 9. U tha një emër Conference League, lojën që lodhet në PlayStation. Do të luhet në Herald Berry apo bur? Finale e Conference League 2022-shin. E bravo. Le tani, ha bra. Sa ishte kjo maskarada tash? Kjo maskarada nuk është kjo nuk është programi, po është ajo që i bën Florian Markut në Angli. I vodhën ndeshjen. Po, e vërtetë. Florian, pas ndeshjen skandal ishte. Ishte Florian Markut i mohojnë fitoren vetëm se jam shqiptar turp për gjyqtarin. Po doli barazim, vetëm barazim nuk ishte. Ai thyr, po e ka thyr mesat e anglezit, po e ka thyr. O e ka thyr mes o buri dhe. E ka thyr mes dhe ishte shumë i revoltuar Floriani mbas ndeshjes në konferencën për shtyp. Se me drejt. Po, ama i thash vetëm një nga kishte goditur ky boti. Po. Që i kishte kapur pastër, po. Të gjithë herët e tjera i kishte goditur tek Doreza. Dhe nuk ka faj sepse Florianit me këtë barazim për ju që nuk e dini, prishet rekordi. Po. Se ka pasur vetëm fitore. I bie mesatarja. Po. Nga i bie mesatarja. Do e marri Luli pastaj. Ja, <pa. laughs> Edhe nuk do, aman, jo, mos më prishni mesatare. Edhe inshallah bëjmë prapë e përsërisin. Pra, nuk e dia do ket kurajë anglezi, ai ishte, "Oh, je, mar, zo, bo, bo," ai smere vesh asnjë fjalë. Kështu flas në anglisht, ëh. Kështu fiste ai mbas Dajagut që ëngri nga Marku, po. Se gjyqtar i fajmë, po hajde, legjena. Po, edhe i bast aty e kanë planifikuar 6 muaj para. Po bast zeza po kanë bërë vaksinat janë të gjithë pleqo në Angli o buri dhe jot. Vaksinë ku shohin nga syt ata tani, janë të rezitit. Sa do të fituar anglisi. Mirë, jemi në fund program, po po më vërdë njëra të videon se vdes fare. Po, Renato prap. Më vjen fare. Më shkatron, shi, kthehet ai. Po si edhe ku çohet pse? Është bukur kur çohet, si çohet edhe e di çat boj apo jo. Po, ka mund ti ta mbyllim këtë emision natën e mirë do dashur. E di çat boj apo jo? Natën. U tregova mua ato kapta thyer do bëj copë.